Artan Hoxha i hap luft Berishës, del regjistrimi që nisi serialin e vrasjeve në Tropoj. Nga Artan Hoxha. Pas videos ku Sali Berisha shfaqej duke regjistruar me diktofon në raminacionin e spitalit ushtarak, i shtruprojën e Azemajdarit, Zenel Neza, i vetmi mbjetuar nga atentati i 12 shtatorit 1998, emisioni Xhungël po sjell një tjetër regjistrim, këtë radhë edhe më të rëndë. Bëhet fjalë për mitingun e fundit elektoral të presidentit ende në detyrë Sali Berisha para banorëve të Tropojës në 19 qershor 1997. Me që jemi në kohë regjistrimesh dhe kur flitet për regjistrime politikanësh apo shtetarësh të lartë implikuar në krime shtetërore. Sali Berisha është regjistruar nga stafi i tij duke kërkuar të rëmbehet me patjetër, me forcën e armëve vllai vogël i familjes Haklaj, Shkëlqim Haklaj. Berisha i drejtohet stafit të trufrojave të veta se e do patjetër me vete, gjallë ose vdekur Shkëlqim Haklajn. Ai nuk mundi ta merrte dot me vete atë ditë qershori, Shkëlqim Haklajn, pse akuzonte se kishte prishur mitingun. Por 6 muaj më pas, më 5 janar të vitit 1998, Shkëlqim Haklaj dhe Artur Demiri, punati Fatmir Haklaj, u gjetën të masakruar në automjetin e tyre, ndërsa ktheheshin nga qyteti Krumës. Vrasësit, një grup i madh personash, kanë qelluar drejt tyre me breshëri të tjera armësh, gjatë një pritje të ngritur në qafën e Luzhës. Kjo ishte vrasja e parë pas 1997-s, që i vuri flakën Tropojës dhe nisi konfliktin e përgjakshëm ku mbetën të vrarë 10 djem dhe burra në Malsinë e Gjakovës. Asnjë nga këto krime të përgjakshme me mina të telekomanduara, snajper dhe komando nuk është zbardhur kurrë. Nxitësi, organizatori dhe përfituesi direkt i këtij bilanci tragjik të vrarësh, kullash të djegura madje deri edhe varresh të dhunuara në Tropoj, ishte vetëm një emër. Nëse prokuroria shqiptare ka ndërmend të zbardhë ndonjëherë kush fshihet pas krimeve në Tropoj, ja ku e ka një provë të re, nga ku duhet të nisë zanafilla e hetimeve në serialin e përgjakshëm.